rikthyer në studio dhe tani do të shkojmë në Zvicër. Unë e thash në krye të herës që me vajzën që ne do të lidhem, me Ina Gjokën, nuk jam e sigur nëse është vetëm stiliste apo edhe modele, sepse ju da shikoni në pak sekonda se sa bukuroshe që është kjo vajza shqiptare, cila stiliste e mirë njohur jo vetëm në Zvicër, por edhe në Itali. Mirë mëngjes, mirë se erdhe, Ina. Ora, përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Je vetëm stiliste. Po, në mendoj por në të ardhmen. Në të ardhmen mund mendosh të bësh edhe modele. Po ndoshta për veshjet e mia, ndoshta. për të prezantuar veshjet e tua. Dhe në fakt veshjet e tua, krimet e tua kanë spikatur në javën e modës në Milano, një sfilatë organizuar nga Gentiana. Dhe nga Gentiana Gjafa, të themi edhe mbi emrin, sepse ajo njihet shumë mirë në botën e modës, sidomos në Itali. Dhe veshjet e tua aty kanë spikatur për shkak të realizimit dhe veçantisë që kanë pasur. Kjo të regon edhe rukëtimin dhe seriositetin e një pune kolosale ndër vite të ndët. Po pa tjetër, në fakt është e vërtet dhe dua si fillim të bëjmë falënderim Gentianës, duke krijuar një event shumë madhështor dhe shumë profesional. Ka dhënë hapësira të gjithëve të rinj për të prezantuar kolekcionin e tij. Do të faleminderit. Është vërtet që kanë pasur një veçanti në eventin e modës në Milano. Ka qenë një veshje e krijuar me gazetë. Edhe nëse ndoshta e kemi fond fotot e po. E gjaketë. E kemi këtu edhe video në veshje me gjak, me me gazetë. Me gazetë. Po. Të krijuar me gazetë. Dhe në fakt jam shumë e kënaqur duke qenë se unë këtë koleksion e kam realizuar brenda një muaji, duke qenë se jam dhe nën, nuk është se e kam të gjithë kohën e mjaftueshme për të realizuar koleksione ashtu sikur dua unë, por besoj se brenda një muaji besoj se kam arritur të sjell në pall 12 stilime që publiku i ka pëlqyer me të vërtetë. Dhe kjo ka spikatur, ë? Gjaket fustani me gazet realizimi edhe me atë plastikën sipër ka spikatur në këtë sfilat. Të vërtetë është. Po, si ka nisur ky pasion i kaluar në profesion më pas për ty? Ke qenë e vogël, ke pasur në një pjesëtar familje që ka pasur rroba qepsi, më pas në një dyqan që të ka futur në gjak, le të themi, dhe ka bërë pjesë të jetës stilimit. Në vërtet, unë jam rritur në familje ku babain dhe mamin i kam pasur rroba qepës ndër vite. Ato kanë prodhuar veshje së pas masës trupore dhe duke qenë rritur në këtë ambient, dashje pa dashje më shkëtyr dhe mua në pasion. Do shta është da DNA-ja në gjak që e kam të trashëguar nga prindrit. Dhe duke qenë pasion, më pas e kam këthyr në profesion në Itali. Kam punuar për vite të tëra në një atelier mode dhe më pas jam shkëputur duke punuar për klientelën time në mënyrë personale. Si ka qenë ky rrugtim për ty, Ina, sidomos tani që ti më the që brenda një muaji e përgatitur për këtë sfilat që ke bërë, po nga ana tjetër ti je nën, kështu që ti jesh nën është si të kesh një punë full time. Si a ke dalë që të organizosh kohën? Me thënë të drejtët, tashmë unë jam në Zvicër, që prej 2 vitesh. As vetë nuk e ke nga njerë ku e marë gjithë të energji për të punuar, përveç se që njëri nën, unë gjithashtu punoj dhe në një restorant këtu në Zvicër, duke e drejtuar këtë restorant, jam ashtu, gjithashtu dhe kuzhinierja e restorantit. Wow, vërtet. Do më thënë, i kam 2 punë, po ashtu dhe në atelier që punoj me klientelën, me riparimet të ndryshme, me stilimet të ndryshme, po ashtu edhe fëmija, familja. Me thënë të drejtën, kam thënë një shprehje që nuk dua që koha të më sfidoj mua, po jam unë ajo që sfidoj kohën. Dhe unë jam person shumë aktiv dhe të pamundurën kam shumë dëshirë të abetë mundurën. Dhe më thënë të drejtën, unë kam punuar nga mëngjesi deri në orë të vona të natës, jam ushtruar me plot pasion, plot energji dhe nuk jam ndalur dhe pse kam pasur momente që deri në fund të përpara se të krijoja sfilatën e modës në Milano, përpara se të shkoja në Milano, shpesher kam vendosur dhe kam thënë që
Basta, u lodha, nuk mundem dot, nuk mundem dot t'ja da, por kam parë që kam krijuar disa stilime dhe kam thënë Ina nuk bën të ndalohesh, sepse do t'ja vlim e gjitha puna, e gjitha mundimi yt, besoj se në të ardhmen do t'jetë diçka e suksesme, dhe vërtet ndodhi kjo që e kam paramenduar. Vërtet për tu, duar trukir dhe me këtë sa në thesë, unë nuk e dija pjesën e restorantit, e kuzhinës, e dhe gjitha këto, mësë mirë i meriton titull një grua e sukseshme, pa diskutim, dhe që ke arritur t'jesh në të gjitha vëndet e tua me detaje sukseshme. Aman, Gentia, nuk ka shën një, më falj, Ina, nuk ka shën një rukëtim, jo, të si kontakti me Gentia në nësi pasarelat, si... Për plasë me realitetin, qofë shqiptarë, më pas Itali, të bësh diferencën? Okej, so kam shumë për të folë nga vetja, dhe besoj se publiku që më nje, që ka vite që më nje, e dinë se ku është Ina Gjoka. Unë kam vite që drejtoj një grup Tje Talent, duke ardhur mbështetja e talentëve të rinë. Unë gjithmonë kam qenë me idenë që ndoshta edhe vetën e kam quajtur Ina Tje Talent, ndoshta nuk jam të një talenti rallë, por ma të timen kam menduar që kam disa talente. Unë e kam drejtuar këtë grup duke ardhur mbështetja e talenteve të ri, e atyre talenteve që nuk kanë hapësira në media, dhe duke qenë se vite më përpara kam qenë gjithmonë paksa pyetur, sepse nuk kam pasur shumë mbështetje në rrjetet sociale. Dhe ardhuri i Tje Talent për të mbështetur talentet të rinj dhe njëkohësisht për të vetes time për të arritur aty ku dua. Gentianën, me thënë të drejtën, e kam njohur në këtë grup. Kam ndjekur që ajo bën sfilata mode në Milano dhe kështu kanë lidhur miqësia dhe janë për Aman, Nina, ti ke pasur një kulm të ndi, le të themi, se çdo njëri ka një moment vetin që evidentohet puna akoma dhe më tepër i realizimit të fustanit për 100 vjetorin e pavarësisë Shqipëris. Realizimi i fustanit të kuqezi, pra shumë vitesh për 100 vjetorin e pavarësisë, atër kanë qenë fillimet e mia të para, i dizajnjere, nështë fillimet e para, atër nuk kam qenë ma e diplomuar si stiliste, dhe ma të timën, a e ditur, e munduar të kryoj diçka të ta. Dhe të unë, kohë e kam qenë në Itali. Por, realizimit të tanit, vërtë në diçka të prepare, dhe për me shumë pasion këtë ndisur, atë flamë të Shqiponje, dhe nga përpëtantë duke qënë se... Vetëm Ina duhet të afrosh pak më afer, që të dëgjojmë akoma më shumë, sepse për në vitë e zërë me shkëputje në këto momente. Po? Atërë, onë do të theksoja që fustani kuqezi është një nga stilimet e mija më të preferuara. Ky fustan ka qënë fillimi i karierës time, dhe duke qënë 100 vjetori i pavarësisë, kam dashur që në Shqipëri, të prezentoj diçka të veçantë, diçka, dhe më thënë, nga mënyrat tradicionale e jona shqiptare, ka munduar të kthej, dhe më thënë, tradicionale në një stilim modern. Dhe si shikohet në foto, pëstani, besoj se shqiptaret asaj kohë kanë pëlqyer shumë dhe... Kanë duar të shtitur e vërtet, ka spikatur, prandaj të thash. Edhe inde vazhdojnë të duar të rukitesh me shdo krim të ndin. Dhe jemi shumë kurios për të ndjekur rukëtimin të ndë edhe në vijim. Na ke fanse që ta një tutje që të kemi njohë. Pa diskutim, pa tjetër. Dhe të falenderojmë shumë për gjithë bisedën dhe të gjithë emocionet që ndave me ne. Shumë suksese. Falenderojmë shumë, me thënë të drejtën, nështëta si që shikoni dhe këtu në video, jam pak e emocionuar. Nga njërë nështë në ngatrojë, ndoshtë edhe gjuën pak, po e ngatrojëm, po e bëjmë mikse tashmë, po... Je shumë mirë, Ina, je shumë mirë. Shpesh jam kritikuar nga rrjetet sociale, sepse unë jam njëri shumë i thjeshtë, dhe shpesh ndoshtë edhe në livet e mija jam njëri transparent, ndoshtë flasë në atë mënyrën ti me Dibrant, që ndoshtë publikut i pëlqen dhe si pëlqen, por kam dashur gjithmonë të jem vetë vetja. Fletë super bukur. Kjo është arsye sepse të ndjekin edhe të duar trokasin dhe të komplimentojnë vazhdimisht. Je vërtet një talent dhe krenari pa diskutimin a gjoka. Të përshëndesim dhe shumë përqafime. Mirë pafshin.
Hapsira që më keni dhënë në emisionin e juar. Suksese, pafshim. Të të shihemi live në ta. Pa tjetër, me shumë kënaqësi. Tani pak reklama dhe rikthehemi fare shpejt në studio, sepse do këndojmë.